Ditën kushtuar atyre, pritni që ta festonin të premten. Por aktivitetet e para-para për ndertën 1 qershorit në shkollën Mihail Grameno në Fush Kosovë u anulluan. Shkak për këtë u bën disa lojra në rrjetin social TikTok, ku disa nxënësve i u shkaktuan lëndime trupore. Pjesë e kësaj loje, ku bëhet gërvishja e trupit me mjete të ndryshme, u bën edhe te vegjëlit e kësaj shkolle. Me kërkesë të drejtorit të shkollës, nesër me datë 31/05/2024, pezullohen të gjitha aktivitetet për ditën e nesërme me rastin e festës së 1 qershorit për shkak të rasteve të identifikuara, lojit në TikTok ku bëhet gërvishja e trupit me mjete të ndryshme, në shkollat të përcillara në polici. Nga drejtoria komunale e arsimit në këtë komunë, thonë se deri më tash janë evidentuar 17 raste të lëndimeve të tilla. Sot në mëngjes të gjitha shkollat në komunën e Fush Kosovës, të gjithë nxënësat pa dallim kanë bërë kontrollin e tyre. Dhe fatkeqësisht, si rezultat i kontrollës së tyre, sot është rrit numri i fëmijëve të cilët kanë disa gërvishje nëpër dorët e tyre dhe numri deri në këtë moment kur po flasim është rreth 17 nxënësa në shkollën Mjal Grameno dhe shkollën Daud Bukujevci. A i tregon se për shkak të gjendjes së jashtëzakonshme, kanë thirrur për nesër mbledhje të këshillat të prindërve në përkrejt shkollat e kësaj komune. Nesër në ora 17:00 kemi ftu këshillat e prindërve, sepse sipas analizës nga policia e Republikës Kosovës duhet patjetër që prindrit të involvohen këtë situatë me të vetmin qëllim. Situatat nuk kanë ndodhur në objektet shkollore. Këto raste asnjëra prej tyre nuk kanë ndodhur në shkollë, por kanë ndodhur në shtëpi. E njësi fushës e arsimit Rinar Qehaja po kërkon një kontroll më të madh të institucioneve në këtë drejtim. Është trend në rritje, ekspozimi i fëmijëve në media sociale është në rritje, andaj edhe një reagim institucional është i domosdoshëm. Dhe atë qoftë si përfshirje dhe rritje vetësimit në kurrikul ose si aktivitete të kampanjës vetësuese në shkolla nga nxënësit për nxënësit, nga psikologët për nxënësit dhe nga mësimdhënësit për nxënësit. Për këtë rast janë të njoftuar edhe policia e Kosovës, ku kanë treguar për televizionin se janë duke trajtuar të gjitha informatat.